Përshëndetje gjithëve. Trajnimi i sotëm është i fokusuar në prezantimin e softwarit të ri 3D Planner. Si fillim do shpjegoj shkurtimisht procesin e instalimit dhe aktivizimin e softwarit. Programin mund ta instaloni nga CD ose mund ta shkarkoni në linkun www.vilasm.com/3dplanner. Procesi i instalimit realizohet shumë thjesht duke ndjekur disa hapa. Pas instalimit, kur të hapni programin për herë të parë, do shfaqet formulari i regjistrimit, i cili duhet plotësuar në të gjitha fushat, duke përfshirë dhe activation code dhe numrin serial të sistemit. Nëse njëra nga këto të dhëna mungon, aktivizimi i programit nuk do realizohet, por ju do mund ta përdorni atë në viewer mode. Viewer mode implementon të gjitha funksionet e versionit full, me përjashtim të opsionit të ruajtjes të modifikimeve të bëra. Programi ka nevojë që të ketë gjithmonë koneksion me internetin, në mënyrë që të funksionojë në full mode. Kjo për arsye se kontrollon licencën online. Megjithatë, ju mund ta përdorni edhe offline programin në viewer mode. Tani të hedhim një sy tek user interface. Ndërfaqja grafike, user interface është ndarë në 4 fusha ose 4 hapësira kryesore. Menu bar, taskbar. Ky fundit ofron një akses në funksionet më kryesore të menu bar, hapësira e punës dhe panelet e kontrollit, që implementon të gjitha funksionet dhe kontrollet e nevojshme si filtrat, matjet, gjurmimi i nervit, planifikimi i implantit e tjerë. Imazhi 3D i pacientit mund të hapet duke klikuar në file, import daicom file dhe duke zgjedhur folderin ku keni ruajtur daicom image. Siç mund ta shikoni, opsioni save është i çaktivizuar. Kjo sepse të dhënat origjinale të daicom të çdo pacienti janë protected, prandaj gjëra e parë që duhet bëni është krijimi i një projekti të ri. File, Save Study As, dhe krijoni një projekt të ri. Pas kësaj, çdo ndryshim që ju bëni do të ruhet tek projekti që krijuat. Modifikimet e bëra i ruani duke klikuar ikonën Save Study. Nga taskbar menu, ju mund të zgjidhni disa mënyra pamje. Daicom View, është pamja standarde. Panoramic View, Superimposition View, dhe Single View. Le të shikojmë Panoramic View. Siç mund ta shikoni në ekran ka 4 nëndarje, ose 4 projeksione. Projeksioni aksial, projeksioni cross-sectional, projeksioni 3-dimensional, si dhe projeksioni reconstructed panoramic. Opsionet e disponueshme për secilin projeksion mund të aktivizohen nëpërmjet klikimit me djathën e mausit. Nëpërmjet panelit të filtrave, ju mund të ndryshoni filtrin. Pra ndryshoni parametrat threshold, për shembull minimum dhe maksimum. Ose duke lëvizur të gjithë intervalin e filtrit në një pozicion tjetër. Të njëjtat aplikime mund të aplikohen edhe në hapësirat e tjera ose projeksionet e tjera.
Kjo bëhet për të ndryshuar raportin midis indit të butë dhe pjesës kockore, kryesisht tek volumi 3D, pra tek projeksioni 3D. Ka dhe opsione të tjera të filtrimit, për shembull filtri Sharpen, ofrohet tek të gjitha projeksionet me vlera të ndryshme. Ndërsa projeksioni 3D ofrohet në dy modele renderi të ndryshme. Kalimi nga një render në tjetrin bëhet nëpërmjet opsionit Show Good Volume Quality Enable ose Disable. Si dhe opsioni Show MPI Enable ose Disable. Veprimet e nevojshme për ndërtimin e kurbës panoramike janë si me poshtë. Fillimisht aktivizimi i projeksionit aksial, aktivizimi i opsionit Pick Points, zgjedhja e pikave në imazh manualisht një nga një, pas që aktivizojmë opsionin Pick Point nga taskbar menu, çdo pikë e kësaj kurbe mund të lëvizet individualisht, në mënyrë që të përmirësojmë pamjen e Reconstructed Panoramic View, kjo sipas rastit dhe nevojës. Për shembull, të realizojmë një pamje të plotë mandibulare, pra ta bëjmë më të plotë imazhin siç mund ta shohim në Panoramic View me gjithë përfshirës. Duke plotësuar pamjen e kurbës panoramike. Kjo bëhet nëpërmjet rregullimit të pozicionit të çdo pike një nga një. Ka dhe disa opsione të tjera të disponueshme, si për shembull ndryshimi i thickness, trashësisë, parametri korrespondues i saj është 0.0 by default, dhe në projeksionin panoramik është shumë e rëndësishme kjo vlerë. Zakonisht përdoret 5 mm trashësia. Intervali i mundshëm i këtij parametri është nga 0 në 20 mm. Siç mund të shihet, duke rritur trashësinë e projeksionit panoramik, imazhi do të bëhet i ngjashëm me një pamje standarde panoramike. Një tjetër opsion i disponueshëm është paraqitja e densitetit të volumit në çdo pozicion. Parametri korrespondues është value. By default është në vlerën off, po ta kthejmë në on. Do shohim që duke lëvizur mausin, do na paraqitet vlera korresponduese. Kjo bëhet në referencë me volumin CT. Ju mund të ndryshoni edhe pamjen e projeksionit cross-sectional, nga pamja teke single view në një pamje multiple view ose shumë fish, për shembull 4x3. Si dhe mund të ndryshoni përmasën e projeksionit cross-sectional. Sipas field of view. Field of view është fusha e shikimit. Në qenë se rasti është një volum mandibular, 52 mm është vlera. Ndërsa për një full dentition vlera korrekte do ishte 82 mm.
Duke klikuar tek njëra prej 4 projeksioneve, opsionet e disponueshme në taskbar do aktivizohen. Për shembull projeksioni aksial, kemi opsionin e zhvendosjes, opsionin zoom in zoom out për zmadhim dhe zvoglim, këto opsione janë të disponueshme edhe për projeksionet cross-sectional dhe projeksionin panoramik. Ndërsa për projeksionin e volumit 3D, opsionet e disponueshme janë opsioni i rrotullimit, zhvendosjes, zmadhim, zvoglim. Dritaret në projeksionit 3D mund ndryshoni edhe pamjen aksiale, posteriore, laterale, nga lart dhe nga poshtë. Në Dicom View, pamja Dicom siç mund të shihet, ka 4 projeksione. Projeksioni aksial, projeksioni koronal, projeksioni sagittal dhe volumi 3D. By default, planet cross-sectional janë të orientuara sipas sistemit koordinativ global. Por këndet e çdo seksioni mund të ndryshohen. Duke kapur vijat manualisht, vijat që simbolizojnë seksionin, ky veprim mund të realizohet individualisht në çdo projeksion. Ky quhet multiplanar reconstruction. Nëpërmjet mundësisë së rrotullimit të këtyre planeve, ne mund të analizojmë me lehtësi seksionet prerëse të çdo lokacioni. Butoni i Reset View na rikthen në pamjen fillestare. Veprimet e nevojshme për ndërtimin e nervit mandibular janë, si fillim, pozicionimi i seksioneve planare në mënyrë që të dallohet forameni. Në projeksionin aksial, lëvizim targetin, rrotullojmë, seksionin planar dhe ripozicionojmë targetin afër me pozicionin e foramenit ose hyrjes së nervit. Ajo bëhet e dukshme në projeksionin koronal. Më pas selektojmë panelin Object të 3D në të majtë. Klikojmë me djathtën dhe selektojmë Create Nerve. Pastaj, aktivizojmë opsionin Pick Points në taskbar menu. Tani mund të fillojmë seleksionimin e pikave për të nxjerrë në pa seksionin e kanalit nervor. Një e nga një. Ne mund të aktivizojmë ose çaktivizojmë pamjen e seksioneve planare nëpërmjet butonit Enter. Siç mund të shihet, projeksionin 3D ose volumin 3D po krijohet nervi. Pas kësaj duhet të çaktivizoni opsionin Pick Points dhe klikoni me djathtën dhe selektoni Finish Nerve Points.
Për të konfirmuar kanalin e ndërtuar, nervi që krijuam mund të menaxhohet nëpërmjet panelit Objects 3D. Tek detajet, ju mund të aktivizoni ose çaktivizoni vizibilitetin e nervit. Gjithashtu mund të ndryshoni properties, si për shembull ngjyra, ose diametri. Po ashtu, ju mund të modifikoni nerve points ose ta fshini objektin. Hapi i radhësh është pozicionimi i implantit. Fillimisht resetojmë pamjen fillestare default. Së dyti, seksioni planar duhet pozicionuar në mënyrë që të nxjerrë në pa zonën target të implantit. Për shembull në rastin ton, kjo zona target, kjo do jetë zona e implantit, siç dallohet në projeksionin sagjital. Ju mund të ndryshoni orientimin e seksionit planar. Kjo bëhet për të gjetur seksionin korrekt. Pra seksioni real i implantit është shumë i rëndësishëm. Pasi duhen bërë matje korrekte. Hapi i radhës është realizimi i matjes në mënyrë që të zgjedhim implantin e duhur. Në varësi edhe të pozicionimit dhe kockës së pacientit. Për këtë seleksionojmë panelin Measurements. Tu kemi të disponueshme disa opsione matjeje. E zgjedhim Point to Point Measurement. Pastaj aktivizojmë opsionin Pick Point. Klikojmë me të majtën pikën e parë dhe përsëri me të majtën në pikën e dytë, ku do kryhet matja. Të gjitha matjet e bëra mund të menaxhohen nga paneli Measurement. Duke klikuar me djathtë mund të ndryshojmë emrin e matjes, të heqim matjen, ose të heqim të gjitha matjet. Tani mund të aktivizojmë opsionin Pick Point. Tek projekcionet ku po punojmë, klikojmë me djathtën dhe selektojmë Add Implant. Ky veprim do na hapi librarinë e implanteve. Këtu mund të selektojmë implantin e duhur nga libraria. Implanti i zgjedhur do shfaqet me projekcionet korresponduese. Ne mund të përdorim butonin e majt mouse-it për ta pozicionuar implantin. Po ashtu mund të aktivizojmë vizibilitetin e seksioneve planare në mënyrë që ta vendosim implantin në seksionin e duhur, sipas rastit.
Siç mund të shihet edhe nga volumi 3D, tashmë implanti është i mirë pozicionuar. Zakonisht seksioni planar i implantit duhet jetë paralel me atë të projeksioneve. Implanti sapo krijuar mund të menaxhohet nëpërmjet panelit Implants. Tek detajet mund të aktivizojmë ose çaktivizojmë vizibilitetin e implantit. Mund të aktivizojmë ose çaktivizojmë vizibilitetin e safety zone ose zonës së sigurisë përreth implantit. Si dhe mund të ndryshojmë karakteristikat e tij, si ngjyra, përmasa e tjera. Po ashtu mund të kyçim lock projektin aktual me një password sipas dëshirës. Kjo bëhet duke përdorur funksionin lock implant. Nga libraria e implanteve, ne do selektojmë implant editor për të krijuar një implant specifik, për shembull implantin që ju përdorni në praktikën tuaj. Parametrat që mund të ndryshohen janë emri i prodhuesit, linjat dhe emri i implantit, ngjyra, numri i segmenteve, si dhe parametrat kryesorë të paraqitjes gjeometrike, diametri proksimal, diametri distal dhe gjatësia e implantit. Klikoni Save, në mënyrë që implanti i ri të ruhet tek libraria juaj e implanteve. Duke klikuar në panelin Pictures, ju mund të realizoni screenshot ose foto të imazheve. Më pas nëpërmjet klikimit me djathtën mund bëni një prerje, një crop, për të nxjerrë zonën e interesit, për të ruajtur vetëm një pjesë apo detajet që ju duhen. Më pas mund të bëni export, remove, rotate, mirror dhe shumë opsione të tjera. Klikojmë në Save Study për të updateuar çdo gjë të bërë deri tani në projektin aktual. Shumë faleminderit për vëmendjen tuaj.